Regulorja për shpërndarjen e ofruazve të shërbimeve mediale, audio dhe audio-vizuele e miratuar nga KPM-ja, pas një procesit që zgjati po thuaj se tre vjetë, është këthyër sërish në diskutim publik dhe për këtë vendim, KPM nuk ka dhenë as një arsye. Me regulorën e re, para shihe i regulimi renditje së kanaleve në vjetëshën e parë në të gjitha platformat shpërndarse nga ana e KPM-s e jo nga operatorët kablor si që kanë dodhur më parë. Këthimi saj në dëgjim publik kanë gjallu reagimin e përfa falsuesve të medjeve të cilët nuk pajtohen me mënyrën e trajtimit të industrisë mediale në raport me kablorët. Drejtoresha e përgjithshme e Radio Televizionit 21, një është kryetare e bordit të Asociacionit të Medjave të Pavarura Elektronike të Kosovës, Aferdita Saracini Kelmendi, deklaron se as një më parë nuk ka ndodhur që një dokument tashmë i miratuar pas tri diskutimeve publike të kthehet sërish në dëgjim publik. Ajo thot se nuk e din nëse kjo është një praktik e re e KP PMs, ndërsa shprej për shtypjen se të gjitha medjet janë bërë pa dashje pies e një loje që e imponojnë kablorët që paracesin rezikun kryesor të kontrolit të medjave të lira. Nëse KPM-ja vendos të ndryshoj vendimin e vetë para prak, me të cilin është precizua renditja e kanaleve në paketën bazë, atëherë kjo regulore në fakt do të nënkuptoj këthimin prapa në reguloren e vjetër që edhe ashtu ka qenë e mangët. Radio Televizionin 21, por edhe Ampeku, nuk mund të pajtohen asesi me mënyrën e trajtimi të industrisë mediale në raport me kablorët. Presim nga Komisioni Pavarun i Medjave të kryej funksionet e veta kushtetuese ashtu si edhe ja përcakton emri në mënyrë të pavarur. Për mbyll deklarimin për këtë qështje, drejtoresha e përgjithshme e Radio Televizionit 21, Aferdita Saracini Kelmendi. Për i e regulores në dëgjim publik, ka reaguar edhe drejtoresha menagjuese e grupit Koha, Flaka Surroji. Ajo konsideron se të dilët me një dokument ku kontrabandohën dispozitat e tjera nga ato që umiratuan në një show klasik para gazetarve, shumë jo serioze dhe te për brengosëse pak është të thua se jam e befasuar që reguloria e cila u miratua me aqë pompozitet vetëm ca ditë më parë të dalë në diskutim publik sërish tre vjetë është qërtuar dhe përfundimisht është përmbledhur në dëgjim publik të bojkotuar heshtazin nga IPKO, Kujtesa dhe ArtMotion, ka theksuar suroj në një prononcim për koha ditore. Si pasaj, vendimi për të hedhë në rishqyrtim një regulore tashmë të miratuar do të jetë vazhdim i fuqis kontroluese të shpërndarzve kablor që kur do që e vlerësojnë se duhet dënuar një medium që nuk i shkom për shtat establishmentit politik, ta zhvendosin në cilin do kanal tjetër që u amermendja apo që u diktohet nga bosët, ka theksuar suroj. Asociacioni Medjave të Pavarura Elektronike të Kosovës konsideron se me këtë veprim vijet në pikpytja autoriteti KPM si regulator, por për më keq rezikohet vet industria audio-vizuele përshkak se nuk mund të logaris në as një siguri juridike, kur vet regulatorit dëshmon se nuk është i gatshëm timbroj vendimet e veta, thuhet në komunikatën e ampekut.